Të ndërruar shikues, përshëndetje, këto janë lajmet e orës 8 në televizionin publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka kërkuar që Kosova dhe Serbia të arrinë një marrëveshje për mbajtjen e zgjedhjeve serbe në Kosovë me 3 prill. Ai tha se Beogradi nuk ka pranuar që qeveria e tij të dërgoj kërkesë ekzekutivit kosovar, por ka tentuar që këtë ta bëjë në nivel të zyrtarëve ndërlidhës. Propozimi ishte një letër që zyrtari ndërlidhës i Serbisë ia dërgon zyrtarit ndërlidhës të Kosovës, në të cilën shkruhet se Serbia kërkon nga Kosova. Kjo letër nuk do të ishte dërguar siç ia dërgon një qeveri, qeverisë tjetër, deklaroi kryeministri. Për këtë temë, por edhe për punën një vjeçare në krye të qeverisë, nevojën e antarësimit të Kosovës në NATO dhe çështjet e tjera, kryeministri Kurti foli në një intervistë për RTK-n. Bashkimi Evropian ka njoftuar se Kosova ka refuzuar një propozim të shteteve të Quintit lidhur me modalitetet për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare serbe në Kosovë me 3 prill. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano tha se Bashkimi Evropian shpreh keqardhje për atë që ai e ka quajtur vendim të Kosovës për të refuzuar propozimin e Quintit, por për votimin e serbëve në territorin e Kosovës për zgjedhjet në Serbi. Ai e cilësoi këtë vendim në kundërshtim me përkushtimin e Kosovës për rrugën evropiane. E ndërkohë, presidenti Aleksandar Vučić pas takimit me Këshillin e Sigurisë Kombëtare, përfaqësuesit e serbëve nga Kosova dhe me ambasadoret e vendeve të Quintit, ka njoftuar se serbet nga Kosova do të mund të votojnë në Serbi. Ndërkaq, Dalibor Jetvić nga lista serbe ka paralajmëruar protestat të premte në kundërshtim të mos lejimit të mbajtjes së zgjedhjeve serbe në vendbanimet serbe në Kosovë. Edhe autoritetet e Malit të Zi kanë refuzuar kërkesën e Serbisë që në tri qytete Malazijase, në Beran, Sutomore dhe Budva, të lejohet mbajtja e zgjedhjeve parlamentare të Serbisë me 3 prill. Ministri i jashtëm Malazez, George Radulovic, tha se votimi i qytetarve që kanë dy shtetësi mund të bëhet në ambientet e ambasadave dhe konsulatave. Ai tha se Ministria i Jashtme e Serbisë në kërkesën e saj nuk ka pranuar nëse praktikat demokratike lejojnë organizim të votimit edhe në vendet të tjera. Si pas vendimit të autoriteteve malazeze, serbet do të mund të votojnë në ambasadën serbe në Podgoricë dhe në konsulatën e përgjithshme në Hercegovinë. I dërguari i posaçëm i qeverisë gjermane, Manuel Sarrazin, i tha Radio Kosovës, qeveria gjermane ka prioritet procesin e integrimit të Ballkanit Perëndimor. Ai theksoi se do të ofrojnë mbështetje për dialogun Kosovë-Serbi në antarësimin e Kosovës në organizata dhe institucione ndërkombëtare, si dhe për procesin e liberalizimit të vizave. Duke folur për tendencat ruse për destabilizimin e rajonit të Ballkanit, Sarrazin theksoi se Kremlini nuk ofron asgjë atraktive për qytetarët e Ballkanit Perëndimor dhe se është në dorën e Bashkimit Evropian që të mos lejojë një destabilizim të tillë. Në një vjetorin e qeverisë Kurti, partitë opozitare kanë kritikuar ekzekutivin për ato që i kanë quajtur dështime të shumta. Si pas partive opozitare, qeveria ka dështuar të menagjoj krizën energetike atë ekonomike, derisa papunësia e punësimet familjare në përborde e ndërmarje publike kanë lulzuar. Mimli Krasniqi i PDK-s tha se si rezultati pavësisë qeverisë Kurti, Kosova nuk figuron në hartën e investimeve strategjike, atë politike rajonale e as në hartën e partneritetit të qëndrueshëm e partnerët dhe aleatët strategjik të Kosovës. Ndërsa, Lumir Abdigjiku i LDK-s kritikoi qeverisjen Kurti, duke thënë se për gjatë 12 muajve të shkuar, qeveria është treguar e paaft në përcjell me populizëm, arrogancë, arsyetimet e keshkuara dhe mungesë qartë e vizionit zhvillimor për Kosovën. Ndërsa kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i ka rënditur 11 arsye pse mendon se ka dështuar qeveria e udhëhequr nga Kurti. Dështimin e parë, Haradina i sheh me mos miratimin e ligjit të pagave. Si pas ti, prej se e ka marrë detyren Kurti, nuk ka rritje të pagave, penzioneve dhe ngecje të hyrave të qytetarve. Si dështimet të tjera, Haradina i përmend sektorin e energjis, kapjen e bordeve dhe institucioneve të pavarura, pastaj dështimet në politikën e jashtme dhe mos antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare.
Edhe sot në dhomet e specializuara në Hag do të vazhdoj procesi gjyqësor ndaj ish-pjestarit të UÇK-s Salim Mustafa. Në procesin gjyqësor që pëmbahet në dhomat e specializuara në Hag, mbrojtja ish-pjestarit të UÇK-s Salim Mustafa ka kërkuar lirimin e tij, pasi i thonë se asnjëri nga dëshmitarët nuk e ka vërtetuar fajsin e tij. Sipas mbrojtjes, komandant Cali nuk ka bërë asnjë krim dhe duhet të lirohet. Sulmet ruse në pjesët e ndryshme të Ukrainës po vazhdojnë pa ndërprerje përderisa situata në Mariupol mbetet kritike. Ndërkohë, presidenti amerikan Joe Biden ka thënë edhe njëherë se Rusia mund të jetë duke u përgatitur për të përdorur armë kimike në Ukrainë, derisa sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres ka bërë thirrje për dhënien fund të kësaj lufte të pakuptimt, luftë kjo që po shkakton vuajtje të tmerrshme njerëzore e cila po intensifikohet dhe po bëhet e paparashikueshme nga ora në orë. Guterres e ka quajtur këtë luftë pafitues dhe pa inkurajues për negociata serioze mes paleve. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, ju faleminderit për vëmendje, mirupafshim.